Këshilli i Komunës Pustec në mbledhjen e tij të fundit vendosi kthimin e emrave në maqedonisht të 9 fshatrave të tij. Ky vendim erdhi pas miratimit në parlament të kthimit të emrit të komunës nga liçenas në Pustec. Miratimi nga Kuvendi i Shqipërisë në datën 18 mars 2013 për kthimin e emrit Maqedonas të komunës së Pustec japi rrugë Këshillit të Komunës së Pustecit për rikthimin e emrave të fshatrave që janë ndryshuar në vitin 1973 nga Parlamenti Komunist i Shqipërisë. Sipas burimeve nga kjo komunë, Këshilli i Komunës së Pustecit në mbledhjen e tij të datës 15 prill 2013 vendosi të kthejë emrat maqedonase të fshatrave në Pustec në komunën e Pustecit. Kështu që sot Lejtisa nuk do quhet Lejtis, po do quhet në emrin e mbarshëm Leska. Zaroshka do quhet Zdrnosko, Gorica e Vogël do quhet Dolna Gorica, Gorica e Madhe do quhet Gorna Gorica, Djelasi do quhet Shulin, Kalamasi do quhet Tuminec, dhe Golomboqi, Golomboqen. Edhe brenda vetit të vetë presim konfirmimin nga prefektura e Kornës dhe të përfundojë ky proces i ndrimit të emrave në të komunën e Pustecit. Me këtë, një epatret që ishte bërë minoriteti Maqedonas në komunën e Pustecit do shkojë në vend në të gjithë territorin e komunës së Pustecit. Majoranca dhe opozita në 18 mars 2013 kanë miratuar me konsensus me plot 120 vota në parlament ndryshimin e emrit të komunës liçenas në Pustec. Kanë qenë vetë banorët e komunës që kanë kërkuar ndryshimin e emrit dhe kthimin e tij në Pustec, ashtu siç ka qenë deri në vitin 73. Komuna e Pustecit e përbërë prej 9 fshatra është e banuar nga 5260 banorë me origjinë maqedonase.